Një aksident tragjik i mori jetën e dytë afërm dhe mbrëmjen e të hënës në rreth rrotullimin e kolonjes në autostradën Fier-Lushnjë, ndërsa një tjetër person mbeti i plagosur. Jorges Shabani, 21 vjeç, për shkak të goditjes së fortë humbi jetën menjëherë në vendin e ngjarjes, ndërsa i afër mbi tij Alteo Shabani, 22 vjeç, ndroi jetë në spitalin e traumës në Tiranë. Edhe 16 vjeçari që mbeti i plagosur vijon të jetë në gjendje kritike. Tre personat po udhëtonin në drejtim të Tiranës kur automjeti i tyre i tipit Benz, për shkak edhe të shpejtësisë së madhe, doli nga rruga. Makina u përplas me bordurën anësore dhe më pas përfundoi në kanal. Përveç shpejtësisë, aksidenti i rënd dyshohet se u favorizua edhe nga mjegulla e dendur. Pra në rreth rrotullimit të kolonjës janë regjistruar edhe më parë aksidente me viktima dhe të plagosur.